me ujin e pistë. Dhe këtu vij tek e treta, pezullimi nga detyra e një ministri, në këtë rast edhe zëvendëskryeministër, pra drejtpërdrejt përgjegjës për drejtimin e qeverisë në mungesë të kryeministrit, është një tjetër shfaqje e pikërisht atyre dobësive që përmenda më lart, të një pushteti krejt të ri dhe e reflekseve antidemokratike që përmenda po ashtu më lart. Ky është një rast unikal në historinë e Europës dhe po ashtu edhe në historinë e trupave speciale të drejtësisë që janë krijuar në procesin e integrimit europian të vendeve të ish-Lidhjes Komuniste, ku s'ka ndodhur kurrë që një prokuror dhe një gjykatës të mblidhen.